Mediat sërbe njoftojnë se aksidenti ka ndodhur të martën në mbrëmje para orës 22, kur është rrëkullisur një autobus i kompanisë Zhitia Turist nga Kosova në rrugën Blac-Krushevc në vendbanimin Shavrane. Sipas njoftimeve për shkaqe ende të pavërtetuara, autobusi që ka lëvizur drejt Krushevcit ka kaluar në anën e majtë të rrugës dhe ka rënë në një kanal. Nga 17 lënduari që janë transferuar në qendrën urgjente në Krushevc, vetëm një njeri ka marrë lëndime më të rënda. Sipas mjekëve, ai është jashtë rrezikut për jetë dhe gjendet në repartin kirurgjik të spitalit të Krushevcit. Në vendngjarje kanë mbërritur autobus tjerë të kompanisë së njëjtë për t'i marrë udhëtarët. Autobusi i kompanisë Zhitia Turist ka qarkulluar në relacionin Prishtinë-Gratës.